Task Force a ngritur nga Ministria e Brendshme tashmë ka filluar punën për arrestimin e grupeve kriminale dhe sekuestrimin e pasurive të tyre. E paralajmëruar nga Ministri Fatmir Xhafaj, Task Force ka nisur të krijojë një database për grupet kriminale. Burime nga Ministria e Brendshme than për Report TV se kjo database përfshin aktivitetin e grupeve kriminale, pasuritë e tyre dhe lidhjet që ata kanë me persona të tjerë. Informacioni për grupet kriminale do të mblidhet në teren nga policia dhe më pas do i përcillet task forces. Gjithashtu do të identifikohen të gjitha pasuritë që këto grupe dyshohet se i kanë emrat e të afërmve të tyre apo miqve. Pas krijimit të database-it do të ketë dhëna të mjaftueshme për grupet kriminale që operacioni Forca e Ligjit të veprojë më pas duke i arrestuar dhe duke sekuestruar pasuritë e krijuara nga trafiku i drogës apo vepra të tjera kriminale. Burime sqarojnë se policia dhe strukturat e tjera kanë informacione për aktivitetin kriminal në çdo qytet, por duke krijuar këtë database, do të bëhet e mundur të kuptohen edhe lidhjet e këtyre grupeve me persona të tjerë apo me grupe kriminale jashtë vendit. Edhe në takimin me drejtuesit e policisë në Elbasan, Fatmir Xhafaj kërkoi që të vijojë lufta kundër grupeve kriminale. Pikërisht për të inkurajuar uniformat blu, Xhafaj ka nisur takime në drejtoritë vendore, ku përveç se paralajmëroi largimin e policëve të lidhur me krimin, ka vënë theksin tek asetet e grupeve kriminale.